Vrasja e 8 vjeçares në Turqi. Arrestohet Xhaxhaj dhe nëna. Çfarë pa vajza që Xhaxhaj dhe nëna dyshohen se e vran voglushën. Pas zbulimit të trupit të 8 vjeçares në Rin, policia ka arrestuar 24 persona, mes të cilve nëna, babai, dy vëllezrit e motrat, katër xhaxhallarët edhe bashortja e Xhaxhajit të arrestuar fillimisht. Ankara. Turqia i dha lam të mirën e fundit voglushës 8 vjeçare në Rin, e cila u gjet e vdekur dje pasi ishte shpallur e zhdukur 19 ditë më parë. Në Rin Guran, u zhduk më 21 gusht në rrethin Baglar të Diyarbakirit, Turqisë juglindore, dhe u gjet e vdekur dje në orën 8:45 të mëngjesit në buzë të një porroi në një thes, me rrobat që kishte veshur kur u pa për herë të fundit më parë. Ajo ishte mbuluar me gurë dhe degë. Gazeta Sabah zbardhi detaje nga hetimet e policisë, ku një dëshmitar, i cili identiteti nuk bëhet me dije, tha se Xhaxhaj i vajzës ka çuar trupin e vajzës në një thes dhe i ka dhënë 200.000 lirë për të hedhur trupin në Përrua. E mora thesin dhe e çova në Përrua. Ai më dha 200.000 lira për të zhdukur trupin, mësohet të ketë thënë dëshmitari sekret. Mbrëm ka përfunduar autopsia dhe nekropsia e viktimës, e cila ka zgjatur mbi 11 orë, ku është konstatuar se ka thyerje në gjurin e majtë të vajzës, po ashtu nga trupi i të miturës, janë marrë 91 mostra të cilat janë dërguar në Stambol, në mënyrë që të zhvillohen hetime dhe analiza më të specializuara. Xhaxhaj i vajzës ishte personi i parë që u arrestua si i dyshuar për zhdukjen e Narinit dhe si pas medjave turke, a i kishte debate me babane dhe vëllane vajzës dhe i kishte kërcënuar më parë. Pas zbulimit të trupit të 8 vjeçares Narin, policia ka arrestuar 24 persona, mes të cilve nëna, babai, dy vëllezrit e motrat, katër xhaxhallarët dhe bashortja e Xhaxhajit të arrestuar fillimisht. Mbrëm ka përfunduar autopsia dhe nekropsia e viktimës, e cila ka zgjatur mbi 11 orë, ku është konstatuar se ka thyerje në gjurin e majtë të vajzës. Trupi i saj u dërgua në Stambol në mënyrë që të zhvillohen hetime dhe analiza më të specializuara. Po ashtu presidenti turk Recep Tayyip Erdogan shkroi në platformën e tij X se kjo ngjarje e tmerrshme nuk do të kalojë pa u ndërshkuar, edhe se ai personalisht do ta ndjek nga afër procesin gjyqësor. Në lëndoi thellë të gjithëve lajmi i hidhur për Narinin, e cila u vra brutalisht. Unë personalisht do të monitoroj procesin gjyqësor për të garantuar që ata që morën Narinin do të marrin dënimin më të ashpër që meritojnë, ka shkruar presidenti turk. Transmeton Zëri. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan është zotuar se do të vendos drejtësi për vrasjen e 8 vjeçares Narin Guran, trupi së cilës u gjeti pa jetë 19 ditë pasi u zhduk. Zhdukja dhe vdekja e Narinës kanë tronditur Turqinë, duke shkaktuar dhe reagime mesazhe ngushëllimi nga zyrtar të lartë. Dua t'ju njoftoj se do të marr pjesë personalisht në proceset gjyqësore në mënyrë që ata që morën fëmijën tonë të marrin dënimin më të ashpër që meritojnë, ka shkruar Erdogan në X. 8 vjeçaria Narin u pa për herë të fundit pas ditën e 21 gushtit pranë shtëpisë së saj në qytetin juglindor të Diyarbakir. Një operacion kërkimi në shkallë të gjerë u nis nga autoritetet lokale dhe familja e saj, por përpjekjet për ta gjetur atë fillimisht rezultuan të pasuksesshme. Pas 19 ditësh, trupi i saj u gjet në një porrua brenda një çante me rrobat që kishte veshur kur u pa për herë të fundit para se të zhdukej, e mbuluar me gurë dhe degë rreth 1 kilometër nga fshati i saj. Gazeta Sabah raporton se një person i arrestuar në kuadër të hetimeve ka rrëfyer se kryeplaku i fshatit dhe daja i vajzës i kanë dorëzuar trupin e voglushës në një thes dhe ai e ka çuar në porrua. Xhaxhaj i vajzës ishte personi i parë që u arrestua si i dyshuar për zhdukjen e Narinit dhe si pas medjave turke, a i kishte mos marveshje me babane dhe vëllane vajzës dhe i kishte kërcënuar në të kaluarën.